Pas pak do të kemi dhe ish sekretarin i përgjithshëm të Ministrisë së Bujqësisë Vojo Bregu për të ndalur tek iniciativat më shumë që parashikon ky program ose që nuk parashikon ky program. Do të shohim pas pak analizën. Pesë shtylla të planifikuara në këtë program qeverisës. Sigurisht ne do të ndalemi tek ato që kanë lidhje me ekonominë. Si e ke parë në tërësi përpara se të ndalemi tek detajet? Në tërsi, një komendit për gjithë shumë është që Zotit Rame mungoj shumë fakti me sa duket, mungoj shumë fakti i mos pasur një program elektoral, sa që programin qeverisë e kështë ndërtu si program elektoral. Vura re një gjë me shumë këshëri se unë jam pak tip që i vëre këto anomalit që ndodhin, 2/3 e programit, pra 2/3 e volumit të dokumentit të programit, flisnin për arritjet. Vetëm 1/3 i dedikohet çfarë do bëjmë në të ardhmen. Më kupton, pra si duket Zoti Rama akoma si ka dalë kjo, si ka dalë akoma. Për shembull, një nga elementët që e shpreh këtë pikërisht këtë lloj interpretimi të bërë përgjatë këtij programi është dhe kjo fjali e shkëputur, për shembull, dy goditje njëra pas tjetrës, si askush tjetër veç qeverisë së Partisë Socialiste nuk do kishte mundur t'i përballonte. Dhe këtu ndalemi direkt te ekonomia, sepse sigurisht referohet pandemisë dhe tërmetit. Çfarë të ka bërë përshtypje tek programi për ekonominë? Pra, le të themi ka pasur edhe një lloj baze, pavarësisht se nuk kemi parë një program në fushatën, një program në fillt në fushatën e bërë nga Partia Socialiste, por ka pasur disa premtime aty. Janë pasuruar këto premtime në këtë program të prezantuar një ditë më parë, të publikuar një ditë më parë. Armela, duhet të kuptojmë një gjë. Do të thënë para një herë që dokumenti i programit qeverisës në përgjithësi është një, nuk është një dokument që zakonisht është marrë si referencë apo si bibël e aktivitetit të qeverive në Shqipëri, në përgjithësi të qeverive në Shqipëri. Po sidomos e Zotit Rama, i cili shpesh herë është nuk i është dashur programi dhe këtë e tregoi edhe në 2017 dhe në 2021-shin programi si forcë politike, po flasim, të cilin dimë pas i referohet se programi qeverisës. Nuk e kishte pasur as në 2017 as në 2021-shin, nuk kishte një program politik Partia Socialiste, erdhi në zgjedhje pas një lloj programi, thjesht me imazhin e Ramës edhe me gogolët e opozitës, kështu që Rama servirte nga opozita, kështu që le të themi dokumentit në vetvete ka humbur pak seriozitetin, fakti që do të na duhet ta shohësh seriozisht sepse është le të themi i vetmi dokument që do të na referojë se çfarë do bëjë qeveria në 4 vitet e ardhshme, do të menaxhoj, do të